Ne kohë që 2 muaj si Odë Ekonomike, por dhe si shoqatë që kemi ngritur këto qështje, ne jemi duke munduar të bëjmë maksimumin për të mos dëmtuar qytetarët me ngritjet e çmimeve. Sepse në përgjithësi të rasteve fundi bie qytetarët dëmton. Në të gjitha rastet kur nuk ka zgjidhje tjera, opsioni fundit mbetet dëmtimi që apo barra që e bartë vetë qytetari. Pikërisht për këtë dua të flas, ne nuk kemi diskutuar për asnjë moment deri tash për rritjet e çmimit. Nuk kemi si më diskutuar për rritjen e çmimit kur flasim për 1 milion afërsisht për një shifër për 1 milion qytetarëve, të cilët presin pagat e tyre nga pakoja emergjente për të mbjetuar për familjarët e tyre. Do të thotë, paga sociale që unë e quaj për 170 euro nuk mbush për mbush as përse afërmi nevojën e qytetarëve apo familjarëve të tyre të punësuar, qytetarëve të cilët janë të punësuar në sektorin privat, për shkak të pamundësisë për zhvilluar aktivitetin bizneset, ata qytetarë tashmë janë në mëshirën e fatit. Do të thotë, në këtë periudhë, shoqata e transportit rrugor të udhëtarëve ka një vëmendje të veçantë dhe për këtë arsye, ne akoma jemi duke punuar dhe këto ditë me humbje të mëdha për shkak të mungesës së qytetarëve për televizor.